tragjedia në Shkodër, sociologu, institucionet shtetërore kanë dështuar. Sociologu Argys Mërtiri, ftuar në emision Open, ka komentuar tragjedinë në Shkodër, ku një nën dyshohet se është mbytur së bashku me tre fëmijët e saj. Mërtiri theksoi se familja shqiptare sot është në krizë të thellë. Sipas tij, në tragjedinë në Shkodër kanë dështuar shumë institucione. Në këtë rast ka dështuar institucionet shtetërore, nëse njeriu ka një hall në Shqipëri, nuk ka ku gjen zgjidhjen, ne besojmë se dhuna është mjeti vetëm për zgjidhjen, ne nuk besojmë tek dialogu dhe mirëkuptime. Unë e shoh si problem të shoqërisë në tërësi, pasi familja shqiptare është shumë patriarkale dhe dëshiron në dojë mos të dominoj tek grat. Ato nuk janë pronë jona. Aty brenda kemi tradhti bashkëshortore njerëz. Nëse ti tradhton familjen, ky është problem patriarkal. Ideja pronësisë tek shqiptarët është gjenetike. Shqiptari e sheh si pronë dhe vendin e punës dhe punëtorin e sheh si pronë. Këtu një shoqëri nuk kemi moderne, është e degraduar. Ne nuk e dim çfarë është e drejta dhe e shtrembërta. Ne nuk mësojmë njerëzit që të kulturohen. Ne mësojmë njerëzit se si gra duhet i bëjmë pronë tonat. Ato nuk janë pronë tonat. Ne nuk kemi zotërues të tyre. Jeta është shumë e vlefshme, ka thënë ndër të tjera eksperti.